Për të ndihmuar ekonominë dhe shmangur fluksin e lëvizjes, ish ministri i Shëndetësisë aktualisht deputeti i Partisë Socialiste Ilir Beqja, i ka propozuar qeverisë që gjatë verës, 2 ose 3 fundjava të vendosë që të lërë pushim administratën, të premten dhe të hënën. E nderuar drejtuese e seancës, kolege dhe kolegë deputet, sigurisht aktet normative për nga natyra e tyre janë po ose jo. Dhe sigurisht ky akt normativ e ka të paktën po, por unë besoj se derisa situata do të vazhdoj dhe që vira tashmë juridikisht ka hyrë në ritmin edhe të amendimeve të akteve normative, në rastin e këtij akti unë do të sugjeroja që përveç kësaj garantimit të marrëdhënies klientit që jep ky akt, mund të shkojë edhe mundësia që e njëta shumë financiare të mund t'i ofroj klientve me paket turistike shqiptare. Sepse këtë vit kemi mundësi që edhe ato hapësira shqiptare të pa vizituara, sidomos ato çfarë kanë dalë shumë më tepër në pa, fal programit fantastik të rilindjes urbane dhe rilindjes rurale, të mund të vizitohen nga gjithë shqiptarët. Fakti që u bëhet treta javë, që në fund javë ka ngarkesë të madhe trafiku, do thotë që shqiptarët edhe po lëvizin. Dhe këtu e kërkoj qeverisë që nga sot deri në 14 shtator, kur fillon shkolla janë dhe 9 javë, të mund të marrë në konsiderat që në 2 ose 3 fundjava ta bëj ditë pushim edhe një të premte, edhe një të hënë, për t'i dhënë mundësi njerëzve që të kenë më shumë alternativa të pushimit, të mos mbivendosemi të gjithë në gusht ku dhe cilësia është mbi bie, dhe kështu të mund të pushojmë, të shplodhemi, po dhe të ndihmojmë ekonominë vendase. Nëse nga sot për 9 javë mund të shpallen 3 fundjava që janë nga e premta në CHN, pra janë praktikisht 4 ditë pushimi, njerëzit mund të fillojnë që sot të programojnë punët e tyre, edhe programimin e prenotimeve, sepse në fund fundit një kërkesë e shtuar rishtas këtë vit për turizëm, vendase nuk është se përballohet dot aq kollaj. Ka një problem që lidhet me trajtimin e rritë plazheve si vjetë. Plazhet janë një mirë publike e kufizuar. Si u ishtë vendosëm regullë vjetë, por doshta mund të merë në konsiderat fakti që nëse e kanë të garantuar hapsirën e plazhit para tyre hotelet, më duket e pa kuptim që në qofë se një hotel ka 20 dhoma të ketë të drejtë marri 30 qadra. Sepse 10 qadra dhe tjera, a i do t'i shes për klientë të tjerë. Kjo e mirë publike e kufizuar mund të përdoret në mënyrë të shpërndarë më të barabartë që edhe hapësira tjera të përdoren jo nga hotelet, po nga subjektet e tjera. Faleminderit.